Shkojmë pa humbur kohë tek të tjera telefonata. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Përshëndetje, mirëserdhë. Cili është mendimi juaj? Duhet qeveri teknike apo jo? Po, shikoj, nëse më lejon, unë do të kisha bërë një korrigjim në lidhje me temën që keni shkruar. Opozita dhe Sali Berisha nuk kanë kërkuar qeveri teknike vetëm për zgjedhjet e ardhshme. Opozita ka kërkuar që të bëhet me listë, duke ndërtim lënë ta thamun se nëse ashtu e kisha thënë ti vetë. Me ligj që për para gjdo parë zjedhjeve, 3 muaj për para, banë kryo si velje teknike me një kryministë të tjetër, jo ma atë... A jena të kërët? A thosh mirë? Po, a thosh mirë? Ju dëgjoj, po. Jo, jo, a thosh mirë, po thamë. Jo, po, mirë mund të thua është në regullë. Pra, ashtu dhe. Atëherë, fjallë të ati telefonusit ma për para, din poshtë të tana. E para, e dyta, ju nuk një kënë dje, ka kënë arbëri në mision, dy emigrant, një replik dëshamirëse, këtë dëshamirëse, dy emigrant dërpënë dhe lijet, ka huve shkodroni, ka huve shkodroni, tërti në nëse, në qujnë muaj shkodroni, ja pa ka marre me dalë, me fodje, ja pa ka tërpë me nëgënej, unë për dhe dje nuk e kam zakon më mshet, e para. E dyta, anë ata kanë ne që jena në opozitë dhe qeverin në folë, ku do, jo vetën të ju, a si da kanë kërkuj, po për krasit dhe qeveris, adhe në misionin tuj, janë shkërmita që plasin. A të nëmë që jena në opozitë, në kena për që me folë, që është nëmë? I lirje janë, nuk është se ne i përzgjedhim. Nuk është se ne i përzgjedhim. Qa marin, qa telefonon, ja, si të shmonot ju për shumull dhe jeni në linjë. Lejo pak shumë. Mi e fillu që është natë dështatin që i rështën gjanë pa bërtit ku nëse liberisht. Po natë dështatin me adina kështë kështë i bani fajtet mërë. Natë dështatin me adina kështë kështë i ta komitetet e shpëtimi që anda. Në adina se natë dështatin kërë u bani në zgjedhjet se liberisht. Po përse nuk ka mujtë në shku, se i kanë dalë me armë të, dhe me thonë, kanë genë njështë e partijë socialisti, kanë genë puro grështetit, njëna gjënë. Kuse gjënë tjetër, dhullim, gjënë tjetër thamë, u shpërbën ushtëria. Po minë më fa, njëta oficera që kanë genë aty, a kanë genë që i shkotë partijë së mundë. Cilë shurë në repartit, ashtu ata. A i ka dhanë kush urdhën, cilë shurë një repartit. E pare, e dyta, dhe një padonë kush urdhën në shonjë reportit, unë besoj që është një urdhën antikushtetuse dhe nuk duhet zbatu. Atje pra këta oficerat, se ka, që thonë vetë, edhe ushtararat që dalin e telefonojnë do, nga të regullin të njënë se si ka nëllë. Pa të thatë, këthejnë atë është në ditë të funit, pa unë mushin në burë, gjithë plëtë mërë burë, me punojës të administratës, që është të gjëvanë shkërë ministri, e dhete më i vogli, unë thash një ditë, thash me që i pa dhete dhe këta kondicionerat në shpijës mundi përdorim se ashtrejt, thash, pa bëjnë dhe gjatë vogli dhe pa hinë bërë, nga 2-3 mujtë sa të kalën këtë dheti, jam anë tarin skatën, mëse bënë këtë atë gjënë. Mirë, unë të falendroj, falendroj shumë që dhatë opinionin dhe mendimin tuaj për këtë mëngjes,